Konferenca e 27 e shefave të shtabit të përgjithshëm të iniciativës SHBA Karta e Adriatikut A5 ka bërë bashkë në Tiranë zyrtarët më të lartë ushtarak të rajonit dhe drejtues të rëndësishëm të NATO-s. Komandanti Suprem i Forcave Aleate në Evropë, një herazi komandanti Forcave Amerikane në Evropë, General Christopher Cavoli, i pranishëm në këtë konferencë, vlersoi rolin e këtij partneriteti strategjik në rajon për të çuar përpara parimet e kartës së OKB-s. Kombet këtu janë të gjitha të angazhuara për të çuar përpara parimet e kartës së OKB-s dhe vlerave bazë, të cilat themelore për të cilat ne janë shumë të shtrenjta. Sot kjo është më e rëndësishme se kur. Kjo konferencë është një themel dhe punë për ne që shkojmë përpara për një të ardhme me prosperitet. Presidenti i Republikës Bajram Begaj vlersoi partneritetin me Shtetet e Bashkuara si një gur themeli të rëndësishëm për paqen dhe sigurinë në rajon. Bashkëpunimi ynë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbetet një gur themeli për të gjitha përpjekjet tona. Fal këtij partneriteti strategjik të qëndrueshëm e të fortë, ne kemi sigurinë dhe besimin se Ballkani Perëndimor do të vazhdoj të jetë një rajon i paqes dhe stabilitetit. Me i drejt për drejt gjatë fjallës të ti ishte Ministri i Mbrojtjes, Spiro Vengu, i cili foli për zëra përçarës në rajon që në deklarata janë pro Perëndimor, por në të vërtet janë shërbëtor të luftrave të lindjes që nxisin grupe ultranacionaliste, duke nënkuptuar këtu Serbinë. Mësime duhet i kemi nxjerë, edhe pse shpeshherë dëgjojmë zëra përçarës, partner të vlerave perëndimore në deklarata, por rithtar dhe shërbëtor të dukshëm të luftrave hibride të lindjes në realitet dhe në praktik. Këto zëra nxisin grupet ultranacionaliste dhe kriminale dhe vendosin në pikpyetje shpesh stabilitetin dhe sigurinë e rajonit tonë. Shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, General Major Arben Kingji, u shpreh se antarësimi i Kosovës në këtë iniciativë do të ishte një vlerë e shtuar. Krijimi i kushteve për Kosovën, për t'u bashkuar iniciativës si një vend demokratik dhe me orientim të palëkundur drejt integrimit euroatlantik, do të sjellte një vlerë të shtuar, jo vetëm për këtë iniciativë, po edhe në sigurinë dhe stabilitetin rajonal. Në këtë konferencë të 27 marrin pjesë vendet nënshkruese të kartës Adriatik 5, Shtetet e Bashkuara, Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Kroacia, Malizi dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa në statusin e vëzhguesit janë të pranishëm edhe përfaqësues nga Kosova dhe Slovenia, komandanti i Komandos së Forcës së Bashkuar të NATO-s në Napoli, në Itali, si dhe zyrtar të tjerë të lartë nga NATO dhe vendet e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara.